Dalven, mirë mëngjese. Mëngjese. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta, knaci. Knaci edhe për mua me të pas të në studio, me të pas pjesë të bisedës tonë të përditshme, në fakt që kemi mysafir të ndryshëm. Knaci me ndohen këta minuta me ty, edhe të bashkë me shikusit tonë. Po, para se me njofë se kush është Dalvine, çfarë muzike bën Dalvine, sa projekte ka realizu dhe risot, unë i kisha ftu gjithë shikusit me ndjek instrumentalin me violin që ka realizu së funde, pastaj kthehemi këtu në studio. Më munal me vazhdu mua veten, po du me ndëgjubre, po du me një violinën e ti, se qash këndshëm edhe qash muzikë të mirë nga ka cilë me mëngjes, këto po duhet pa tjetër me vazhdu me pak mua bet, relaksojme pak edhe të vazhdojmë diskutojmë. Kush është Dalvini, në fakt, kur ka fillu me muzikë, spari ke njësë, po më duket me muzikën klasike, kreti vogël, kur ke kuptu që ke talent në violinë? Se gjithë njerëzit që mirën në muzikë, dhonë se në fëmi, kur kam qenë në moshë të re, prende me e kanë kuptu që kom talent muzikë, duke di që familia ime është babi, vlau, muzicienta, edhe ka qenë ma letë me kuptu talentin tim, edhe prandaj u ardhë koha që unë me vazhdu shkollën fillore të mesmen, fakultetin e muzikës, edhe me vazhdu me instrumentin që unë sot e kom, që e kom mbaj në duar, violinin. Po më vjen shumë mirë që kemi talenta të tillë, edhe super talenta, po e them këto me shumë bindje, cilët edhe pse në moshë të ri definitivisht i kanë zgjedhur ato pasionet e tyre, qoftë edhe profesionet e tyre. Sot në studio është kënaqësi me prezantu një artist që është Dalvine, edhe me diskutu për projektet e tij pavarësisht kësaj kohës pandemisë që ndoshta të gjithëve nuk na ka ndikuar pozitivisht, qoftë psiqikisht, qoftë edhe në aspekte tjera jetësore. Dalvini ka qenë ai djalosh i cili na ka sjellë projekte të shumta, të cilat kemi pas mundësi me i pa në rjetet sociale, në Facebookun e ti, ka pas bashkëpunime me artistat mrekullueshëm, të cilët janë artista tashmë botror edhe i një e gjithë bota. Qysh lindi bashkëpunimi bashkë me këta artista, s'po du me i përmenda, nëse po du ty me luan me shpalos. Ok, gjatë pandemis, një mi lumë që nuk kam najtë, kështu të i qetë, kam pas rastin me bashkëpunu me artista shumë të mëdhenj si që janë Ram Laj edhe Inva Mula. Unë Ramën e kam mik edhe vjen mirë që kam një mik tillë si Rama. Edhe Rama është një person i tillë që pavarësisht moshës dhe dikuj, a i vlerëson artistat edhe talentat e rinë edhe ka qef me i frimzu edhe me i supportu në gjithdo pjesë. Prandaj pandemia ka qenë një periudhë gogja mirë për mu, se më kalon më najtë me pushu, po më ka majtë me aktivitet muzikor,
Edhe pse jo aktivitet fizik do ditë para to do ditë para sysh kushtet që na ka sjell pandemia. Po. Por kënaqësi ka qenë më bashkëpunuar me artistë tillë edhe me sjell diçka të bukur në kohën kur njerëz kanë pas mundësi me dalë edhe ka qenë një kohë shumë e mirë për ta, ku kanë mujtë mi gjetë veten me anë muzikës edhe me ngut diçka të mirë për veshin. Sa mirë, bre, sa mirë. Përveç koangës, në fakt, përveç projektit që e ke cilë me Inva Mullin dhe Roem Loaj, i cili ka qenë lansuar, ka qenë vetëm për jetës sociale, të rgumë në kohën e pandemis, zakonisht je ideali që merë koverat të ndryshëm, i shëndron në instrumental violin, po të regom sa kovera dhe risot i ke realizu dhe a kemi krijime të tua? Po. Kjo është koveri 2 që po sjeli, koveri por ka qenë në muajnë shkurt, po, kam sjell për rastin e pavarësisë të Kosovës një projekt gigant ka qenë, më thon ai. Ndërsa kjo ka qenë ka lindur në rastin e pandemisë kur ishim në kohë dhe kishim kohë më ndu për çka më sjell. Këngëtaria jeme do të vjen, pasi që një herë kam qef ato pëlqimet e mia, këngët e mia që kam favorit me realizuar kovera, më sjellën frymën e instrumentit violinës dhe pastaj më dalën këngëtarit Dalvinit. Apo ki qef me pas ndonje bashkëpunim sa i përket instrumenteve të tjera me ndonje artist tjetër që kemi artistat shumë të këto, të kemi violin kombinim me ndonje instrument tjetër muzikor, apo i ki qef edhe këtë pjesën? Po, normal është... është pjesë e punës, po, është pjesë e përdeqme, po. Punës, na du të me bashkëpunu me njerës të cilët mirën me këtë punë, me cilët janë profesionalista, edhe normal që i pres me kënaqësi gjitha bashkëpunimet që mujnë me ardhë. Po punon shumë, po punon fort Dalvini, sidomos në këtë kohë, është kthyer kështu furishëm pas kësaj pandemie, po e ceki prap. Po ku po e presim në të ardhmen, çka kemi projekte të reja, cilat janë ato coverat që e spigove që i ki edhe disa për qefe, a mund të shme shfalos? Njëhen nuk i kisha shfalos, për shak që jam, kom disa mendime, se cilat covera kom mundësi me i sjell, dhe jam duke mëndu mirë që kur të vime një cover tjetër me pas pëlqimin si kur kjo që sa po kam realizuar edhe kom mundu me sjellë sa ma shumë edhe me najtë sa ma ofër publikut. Ku e punove coverin e fundit që e shëndrove në instrument të violinës me këndë bashkëpunove që shkoj to, krejt realizime? Kjo realizu gjatë pandemisë si stashe dhe une jetoj në qytetin e Gjakovës edhe e kom realizu në Gjakovë dhe Botrën Bicuri, djalit e ndjerit e Sad Bicurit, ku të gjithë njohim. Kisha dashë më nalë pak të njësë që kanë... Qësise. Po, foton e ka realizu një shoki imi, Plumhana, i cili kom dëshirë mi përshëndet, ku më bështet shumë në idejët e mija, pasi ka qenë një idejë e mija me realizu më foto, edhe tekstën e ka realizu një djal, Lartë Hajullahu, edhe tash Dalvini është pjesë e unimës edhe mu i mi gjithë gjitha sene që i postoj edhe në Nima edhe kanalin tim zyrtar Dalvin Mamusha, kështu që subscribe për çdo video në time të fundit që mund me gjithë atë. Pra, në kanalin zyrtar Dalvin Mamusha mund të shihni gjitha projektet e ti, mund të ndëgjoni muzikën fantastike që realizon Dalvini bashkë me instrumentin e ti të dashur, violinën. Unë kam knacit mua dhe të vazhdoj ende mua betin, sepse s'po ndalim këto, po e vazhdojmë edhe po diskutojmë edhe për gjërat të tjera. Tregom cila është veçantia dhe specifika e instrumentit të violinës. Pse pikresht e ke zgjedhë këtë instrument për cilë në rrugët e jetës? Violina di që është në bërtnesha e instrumenteve, edhe kom knacin që e kom një instrument të tilë. Faktikisht, violina pse e kom zgjedhë për shkak që më jep mundësi shumë ndryshme me pas kyqen stile të ndryshme. Faktikisht, unë kom studiu për muzikë klasike, po ajo ka qenë vetëm një arsye pse unë me vazhdu edhe në stile tjera, kështu që ajo më ka hapë rrugë tjera me vazhdu edhe në frima tjera, muzikën popullore shqiptare, të cilën e kemi shumë të bukur, atëherë kemi mundësi me lujt jazz standarda, disa muzikë jazz pak, edhe Balkan, du më thonë, ishtë në Evelina, është instrumentit cilët jepë mundësi me pas kyqen gjitha cilët e ndryshmet muzikës. Pra ndaj dhe e zhjodha. A du të apresi në fakt Dalvinin shumë shpejt ose në tardmën, se tash s'po e them, po spekuloj unë edhe po këm qef me e po a shumë shpejt në koncertet famshme votrore, qoftë edhe kra Roem Loaj, një nga tenorët më të mirë shqiptarë që kemi. Muj me prit koncertet nga Dalvini, përshkak që kom mundu me sjell zakonisht unë mira me anëzhimin e kongve të vjetra, duke sjell në një frim tjetër, në frim më moderne, në frim më bashkohore, kështu që do të ketë koncertet shumë ta
vetëm presim sa të kalon kjo kohë pandemisë dhe gjithçka do të zbulohet. A të shkojnë a veç pak violin, veç pak muzike. Okej. Qa okay. Përna me informant tash, te dima është kështu? Po, mëni tash për zbulohim, kisha pas dëshirë me lujtë një kongë të marrëm qenës, jam të mirë, edhe të ndëgjojmë. Me nëzës po presim. Ja, dy dur me duar të rëkit, vesh ta nali. Përgzime, për krejt këtë performantë në Isolde, këtë nësullje përgzime për projektin për koverin që e kështë ndru në një frym tjetër, e kështë jelë një muzikë të mirë felt. Faleminderit shumë Dalvent, krejt që atë kësha lutone, prej tash, është me që ndru deri në nën ora, këtë në orën shtatë, pas pak do ta kemi bloku në shënimeve, kësha dashë shumë me të pas ullur në atë pjesën e tavolinës dhe pas gjithë story me në kryu ka një performantë të vogël. Po të lësë publikisht nëse ke ko, kështu që veç zhvendosëm pjesën tjetër, deri në nën ora do të jemi së bashku. Dalvent, faleminderit shumë. Faleminderit shumë për ftesën.